Spitalet në ripin e Gazës duhet të mbrohen. Thirrja vjen nga presidenti amerikan Joe Biden, teksa luftimet vijojnë të ashpra pranë strukturës ku gjenden mbi 2000 vet. Tanket izraelite janë pozicionuar jashtë spitalit Al-Shifa, qendra më e madhe shëndetësore në enklavën e rrethuar. Tel Avivi pretendon se poshtë strukturës gjendet një qendër komandoje e Hamasit, e lidhur përmes tuneleve, dhe se militantët po i përdorin pacientët si mburoja njerëzore. Por në një deklarat mbrëmjes së hënës, kreu i shtëpisë së bardhë kërkoi nga Izraeli të zbuzë veprimtarinë në zonë. Ju e dini se nuk kam hezituar të shpresh shqetësimin tim lidhur me ato që po ndodh. Shpresoj se do të ketë më pak veprime ndërhyrëse në lidhje me spitalin. Ne jemi në kontakt me izraelitët. Gjithashtu ka një përpjekje për një pauzë në luftime në mënyrë që të lirohen të burgosurit. Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëroi se Al-Shifa po kthehej në një varrezë masive, me trupa viktimash të grumbulluara brenda dhe jashtë saj. Dhjetra bebe që kanë lindur para kohë dhe 45 të sëmurë me veshka që kanë nevojë për dializ, rrezikojnë të vdesin për shkak të mungesës së elektricitetit. Izraeli ka njoftuar se ka nisur punën për të transferuar inkubator nga një spital në Izrael drejt Gazës. Sa kaq ushtria izraelite publikoi një video që siç thot, tregon se disa prej pengjeve po mbahen në spitalin e Rantisit. Hamas është shprehur i gatshëm për lirimin e 70 grave dhe fëmijëve në kombim të 5 ditëve armpushim, ndërsa sipas Washington Post, palët janë pranë dakordësimit për të liruar shumicën e grave dhe fëmijëve në kombim të lirimit të të rinjve palestinezë që mbahen në burgjet izraelite. Teksa bilanci i viktimave në Gaza i ka tejkaluar 11.000. Izraeli pretendon se Hamas ka humbur kontrollin e territorit.